Është zgjedhur bordi administrativ i Universitetit Luigi Gurakuqi, 4 antar janë nga Ministria e Arsimit dhe 3 antar nga Universiteti Luigi Gurakuqi. Me 7 vota pro, kryetari i bordit u zgjidh Eduard Ndreca. Kryetari i ri i zgjedhur në prononcimin e parë për televizionin Rozafa, premtoi se do të punojë fort për të mirën e universitetit dhe zgjidhjen e ngërçeve. Sot kemi bërë konstituimin e bordit të administrimit të universitetit, i cili përbëhet nga 7 antar. Dua t'i falenderoj gjithë të antarë për besimin që më dhanë duke më zgjedhur kryetar të këtij bordi, pa dyshim që gjithë puna jonë të fokusohet në shërbim të Universitetit Shkodrës, Luigi Gurakuqi, ku dhe unë jam si pedagog i jashtëm, kam qenë pedagog i brendshëm deri në shkurt, tani jam pedagog i jashtëm për shkak të një funksioni tjetër që mbaj në Lezhë. Gjithsesi, kjo është një detyrë shumë e rëndësishme për mua, sepse më jepet rasti të shërbej shumë kësaj këtij universiteti, cilin e konsideroj patjetër si shtëpin time. Në linjë me reformat e Ministrisë së Arsimit, me reformat e qeverisë, ne do bëjmë gjithçka është e mundur që të arrijmë rezultate konkrete pozitive në shërbim të universitetit. Katër antarët e zgjedhur nga Ministria e Arsimit janë Eduard Ndreca, Keti Bashdari, Rozalba Merdani dhe Skënder Jaku, ndërsa tre antarët nga Universiteti Luigi Gurakuqi janë Entela Hoxhaj, Ervis Krymi dhe Ardian Lekaj. Bordi administrativ është organi më i lartë i universitetit, i cili ka përgjegjësinë kryesore të financave dhe menaxhimin e tyre.